Angel, the demon, muzikë me ndjenjë, mesazhi qartë, liri e fjalës, sinceriteti me ndime. Për te ngjyrës së lëkurës, për te origjinës, për te flamujve, për te kufinve imaginar, për te besimit fetar, për te doktrinave, për te perceptimit së programuar, për te trendit, për te botës fizike, për te universit, aty ku ndodhet burimi i gjithësisë, aty e vetmja gjë që ekziston është dashuria e vërtet. Pa kushte, pa pretendime, dashurie verbër dhe e pastër, një eksperiencë, gjithçka brenda planit që ka kriju arkitekti, krijuesi i kozmosit dhe botës shpirtërore infinite. Aty, tek destinacioni fundit, të gjithë jemi një. Kam dëshirë që të ndaj me ju këtë album që kam krijuar për një qëllim shumë të lartë, jo thjesht për klikime, famë dhe pëlqime në rrjetet sociale. Jo thjesht për të fryrë egon time, as për të treguar se jam më i miri apo më i suksesshmi, pasi në botën që jetojmë, suksesi është relativ. Varet çfarë quan secili sukses. Në një epokë të tillë ku idiotësia quhet sukses, preferoj të jem një dështim i zgjuar. Nuk pranoj të bëhem pjesë e celebrimit si ignorancës. Ndjek rrugën time, krijoj art, jo thjesht muzikë. Këto fjalë vijnë direkt nga burimi. Unë jam thjesht dora që i shkruan dhe goja që i thot. Mira njerëz më vlerësojnë për atë që jam. Ndërmjet muzikës time, kam kriju një lidhje të pathyeshme me ta. Kjo është për mua sukses. Dhe rruga është akoma e gjatë. Unë jam këtu për ju. Do jap gjithë shka për ju. Mos kini frikë. Kini besim. Jeta ka dhimbje, por ka dhe gëzim. Shijo e të tashmen, mos mendo të kaluarën. Dhe kujdes kur mendon për të ardhmen. Se je duke e krijuar. E kaluara dhe ardhmja nuk ekzistojnë. Tani, ky moment, e tashmja, është e vetmja hapësirë ekzistente. Tani, në këtë moment, ti po krijon të ardhmen. Kështu që kërce, dashuro, këndo, qesh, qaj, shijoj të gjitha dhe i lumtur që merr frymë. Ki ëndra, lufto për to, mos u ndal kur. Le të jetë gjithë bota kundër teje. Nëse beson në vetvete, ndiq që ëndrën tënde deri në fund. Dhe mos haro, ti je pjesë e pandare universit, je pjesë e krijuesit. Kupto se kush je dhe gjej vetveten. Dhe jeto. Jeto, jo thjesht ekzisto, por jeto. Ti ke fuqi, ndryshon mënyrën se si percepton veten dhe do ndryshoj edhe mënyra se si percepton botën. Nuk është vonë. Kjo është mundësia më e mirë. Doza MC.